Po ka dhe më keq, moj ti motër. Kush është më keq, o burr? Do të të çojnë në banak në duart e Olsi Bylykut. Prite, Olsi! Dhe tani vazhdojmë etapën e dytë dhe ftoj Fatmën. Fatma, mi Fatma, mi Fatma, që që na erdhe më dorë. Drokire me ju, laf, mo, hej. Po si jemi, gotës? Pa mirë, mo, si jemi. Po që bëhet më? Se jam tu nga banagë. Kështu. Sa la pa qenë kjo erionit, mori menjen. Pu, si është kjo, është në garë me Vera Grabockën. Unë e kam qifë erionin, është pa mundur të më thuash në një gjë. Kush? Erioni, i dite ishte të më tregu histori, mu më zunë i gjumë, mu bo me misionin të nesme, ne kjo alas kështë e maru historin. Së të bërin nga ato pytet e kuqe, o? E, më, e... Hama. Qa do pish njërë, sa rrova farë? Pa, sa do pish njërë? Kafja me famshme në vend, e s'po mje pas gjithë. Dam, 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 qa do pish? Do pish një nga këto? Unë si një farë këto një që ti njërë. Do t'a hevën, po jemi t'u e bëk shu sa për që t'gjajmë mirë në ekran, mos e pik të se vdes njëse në orën 4. Qarë thua, pra ndaj si kemi hapë farë ju këto. Pa, ndaj si kemi hapë. Voj shu me demek, me demek sa më kene rru që në dhe në gjo me pi. Arropë shumë, wa, fantastike e kërë, si duke? Pa parë, pa parë. Mos arrote që të nashë? Pa me rakë, zënë të tani, me informacionet që neve nga ka dhënë shoqe jote e ngurë Suada, që më ka për... Ti ke një 4 vjeta më shumë që e drejton në Fandejnë. Po, që ti s'ke ardhur asë njerë. Jo, po s'ke ardhur ti. Që s'ke ardhur ti? Po ti më nuk e ardhur, ti s'ke ardhur, sa s'ka ftuar me zi hapa ato mesaje. Mu? Po ti, mo ti. Do vi radhës tjetër. Se këshu është kë? Është me qoka kjo punë. Erdhe, do të vi. Po brenda erdhe, unë për qa me dosti. Po 5.000, tu 10.000. Si u bo kjo punë këshu. Do t'jap një nga këto, kur të vish. Ua, fa me rak. Mu pale. Dë gjo, tani du t'di në këto 4 vjetë emision. Ke pas momente për shemë, kush ka qenë momenti më i vështirë dhe momenti më i bukur në emision? Nise me t'pajnë me më të vështirin. Ka pas, goxha momentet vështira, edhe unë e sem shpesh që momenti vështir janë këto personajet që nuk i njo, që vinë shumë vonë, nuk të japin mundësi që ti të komunikosh me ta, po janë dhe nga këto që ndrojnë tre herë vëndin cepin e koltukut se s'duken mirë, e tire, peti zbrafaro nga këto sa e mirë. Ja, për zotin, ti më pas qef, në këtë që s'morim i kanis të me ne tre hatë. Pa, pra, ma eshtë tjetër, eshtë tjetër. Edhe këto janë paka shumë atot vështirë dhe që vinë me shumë njerëz aty dhe se cili jenë me ti. Ka patur shumë, zakonisht janë këto ku mbëjnë mua ndonjë surprizë. Mendoj që akoma nuk e ke jetuar sepse nuk kam marrë akoma. Oh! E, jam shumë kurioz. A i mban mend të gjitha puntatat e Fan Date? Janë bërë shumë, Olsi, po besoj që po, jam e sigurt që i mbaj mend. Ja, për këtë je këtu. Çfarë ja? Do të provojmë sot se sa i mban mend puntatat e tuaja. Po jo shumë të vjetra tani se. Nuk e ditë se çka kanë zgjedhur ato. A më po veti. Ti duhet të kalosh provën. Po më çu kanë bërë që më torturoni kështu. Ne kemi shput një fragment tëndin dhe ti do të plotësosh fjalin. Do hapim një insert, ne, që është një nga pjesët e tuaja dhe ti duhet të plotësosh fjalin. Atë që nisun për të thënë. Absolutisht po. Dhe vazhdojmë me të parën ku thonë që ke fol për gënjeshtrat. E shohim pak insertin? Qyçja, okay, e shohim. Është që e vërtet adhëm vetëm njëherë dërsa gënjeshtra sa e qëftuat. Edhe kam fiksim si shpreja, po dhe unë i them sa gënjeshtra të bardha, më shumë se gjithuat. Qarë thash, mo burë? E kapëm! Si e vazhdo? Ajo është një prilli të shafër, vetëm më lërta mendoj pak. Qeci? Avash, avash. Një muzikë shumë nga këto që të freskojnë memorien. Vejmë qikë atë. Në këndon në një këngë, bu. Të vej sa i mirë pirëgun. Në së fatalë. Duhet kemë thënë që gënjeshtra që unë se më shpesh, ka të bëj me trafikun, me kur jam vondi, qka e tjilë, se e them shumë herë ku flasë për gënjeshtra. E thëmë shumë shpesh. Po, por nuk jam e sigur. Nuk je e sigur. Oke, leta ndjeki mirë të vërtetën? Basë si të mos në lidhje me orarë, dhe më thëmë për mua ka trafik sa e rrunë shpevonë që dhe kumë. Edhe si kur mos ke trafik fare, gënjeshtra me shpeshë të më në kishtë një super trafik, ose për shumë nuk po gjithë dhe parkim, më shumë të më nëse për parkim, në kohë akoma nuk kam shkuar që kërtoj parkim. Ure që, i duartë rokinë me shakujtesën, po ne të bej kafe, sa alas kena bot dy puntata, s'maj me nas një. O, në rastika! Pa, ju anë bëmën publiku. Qa i laci i pikë shumë për këte kujtesën? Ja, këtë që më dhe ti. Provoj e dhe ti një. Do me thënë, po pive këte, mirë që do harrosh Fandejnë, po ke për të harru dhe emrin. Po, që e këra kushe amun. Mirë, letë vazhdoj me momentin e dytë pak, ku thonë që është diçka lidhe me verën, qëfar dhe që freskoj këtë verë? Dhe tjetë e vjetër kjo.
Tjetrat kemi zënë, si të rejat... Ama mos atë po... Duhem të vejmë në provë të mamë, ne jo këtëm këtë. Vashdojmë pak me insertin e dy... Me gjithë nga puna mua, kërët mos e gjekta. Busa e shën të është baskam qenë këtu. Kërëshu duke ndrytuar qartë muzikore, që i se në gjithë ditë në shpintuaj, se vetë me që mund të ju fiskoj këtë verë është... Fritze, dhe këtu e di. Vetëm ti më shpërqendrona, burë këse mandi mos më shqipë në vë. Që është muzika njëra jam e sigur njërë, se unë luaj muzika aty dhe i bëj reklamë emisionit tim. Pasaj e dy da do e tjetë o në i pio o akullore. Këdhon tre variante. Po mirë, e sigur të është që është muzika. Pasaj e dy da do e tjetë ose pijet freskuse ose akullore. Po nuk jam e sigur. Nuk e di, duhet të pysim stafi nëse lejojnë këto me variante. Po lejojnë tani do mbani një qimë ato. Bëj e kafe si kur kush do të bëhet milioner, do t'japim nga i shantë. Zjedh ose meri mikin telefon. Një, pjetë freskuse dhe së dyti janë këngët dhe muzika e mirë, si në funditës jeta është muzikë, që që duhet gjesh mënyrë më të duhur për ta kënduar. Në Olsi, që ke për të thënë? Folo, bun folë, kjo ka një 2 vjetë që është bërë. Ua, s'ma mori me jakë shumë. Kam dhe i pytje, jashtë skenet, jashtë dhe gjëhe. Mos e ke gjo kushëri atë e makina tite, po vite ka Zhemini, po vite për tala, ashe pune freka, po vite ajnë e kena gjuh krisën, po me Gjyqa, do me dhëmë, ndërkoj që po shifësha insertin ta t'isha këshu. Që të mërë me jenë. Gjithësësi, tek momenti i tretë kemë vendosur t'jemi pak shu. Romantik. Dhe të kemi shkëputur një fragment nga emisioni ku ti fletë për dashurin. Me qëra lafi, qa faze jeme Alfion? Mjalti apo tek pjesa... Jemi të faza që temi, jemi të mjalti. Do me thënë, jetë tek mjalti dhe vja i momenti që e gryë dhe delë, do me thënë, pjesa e... E mjalti cërisht. Pa përshamur. E ndjekim pak insertin? Për të inspiruar pak edhe për të besuar që dashuria qëndron edhe tek jetë gjatësia, dashuria nuk fshihet vetëm në ditët ku ne marrim lule, edhe çokolata dhe gjëra të tilla, por edhe në ditët ku nuk jemi mirë. Domethënë Cimica. Oj, inshallah se mam men këte. Alfio! Nuk mam men këto gjëra për dashurinë. Tani ti e me mua apo me Alfio? Me ty, përsëri me ti, me absolutit. Nuk e di se ku dreqin e kam kopjuar atë që thash, po nuk e mbajmë në të betohem. Se nuk janë fjallë dhe mija ato, i kam marrë në i libur, jam e sigur. E ndjekim pak insertin e vërtet? Po da fshin nga YouTube i komplet. Një njeri është për ty edhe në ditët me djel, edhe në ditët me shqip. Kja po është dashuri. Pas i doli si poezi. Thashtë se shpreja ime, pra ndaj. No, Satur. Kjo pas ka qenë në thjesht. Jo me thënë nuk i di, mos të mash me në këtë thënje, që këtë thënje ka shkryt... Ko e ti, unë pra më ditë në herë më të...